Unë po besoj që Kosova është Eldorado për këta, për investitor. Është Eldorado për pas biznes dhe për ta zhvillu biznesin. Në këto rrethona do duhej vërtet që të ketë kontrol të fuqishëm të qeverisë të evazionit fiskal. Kosovë të mos të ketë propagandë, po t'i futën të gjithë me pa se a kanë pagu tatimin, dhe unë s'po them me rregullu ligjin saj përket çështjes të VSH-s dhe tatimeve. Ju po thoni se këtë nuk janë duke e bërë institucionet? Po çfarë? Nuk janë duke e bërë. Çfarë? Ti këto kompanitë më dha e vjedhin buxhetin e Kosovës. Si? Mas pari për mes punëtorve. E ketë të caktuar 170 euro rrogën e punëtorit. Ku ka punëtor që të punën ty një mujt ditë për 170 euro? Ata marrin... Ata e marrin 170 euro. Është e vërtet që jo shkuj 170 euro. 300 jo vepin zarf, edhe si paguin ato obligimet që duhet mi pagu. Po fatë të gjitha. Fitimi. Të gjitha përgjëllësim. Pa ka që si që e bojnë ashtë. Kjo gjenje po ndodhë që një vita, nuk ndodhë. Jo, ta në herët, unë s'po. A, ta në herët. Jo. A dim ku jemi. Ja, kjo është praktik, nuk thash që një vit. Por, unë po them që institucionet e shtetit, këta polici financiara, që ka duhet me bo, nuk e kam qartë. Por unë po besoj që qytetarët e Kosovës, veçanërisht punësuarit, e kanë për obligim që ta njojnë shtetin e vetë, të ti njojnë përgjegjësi që i kanë në raport me shtetin dhe ti deklarojnë të ardhunat e tyre. Vetëm po ja kërkoni këtë përgjegjësi tash një qeverie e cila e bëri një fond për të ngritur forcën e sigurisë, një fond që nuk e kam bërë në asë një formë qeverite më parshme, dhe po kërkoni që disiplinojnë pra bizneset, diçka që nuk e kam bërë qeverite e më parshme, nuk e kam bërë edhe qeverite nga partia juaj. Për të metat, ka hapsin mjaft me bisedu, edhe për gjithë qka. Edhe këta kanë të meta sa të dush, apo den. Vetëm këta mund të thonë, ne pile po bëjmë diska për ushtrin. Po mundohemi diska... Nuk po duhemi u bo oponents vetëvendosjes sot këtu. Nuk jam për oponents në vetëvendosjes, por jam që shteti i merë përgjegjësit dhe jo qytetari.